Që nga qau në bisha? Bish e maru me vetë. BMW. A një të poshë zutin, tha, a din Mercedesin, tha, ndu këtë e hojnë mit. A po këpëtën? O valohen me BMW M3, C3, edhe në furri shashku. Bëni bërë e ka, me mesh, edhe një jëgërt, a po këpëtën? Me BMW M5, C5, e thirë nëj pilët, adim, edhe i thu, a je, a hi me halla, shlirë me patut, a po këpëtën? Alo, s'ku më gjithë video si a ka lënë, e kësh M5, C5. Skolkës, ki qaj në reqë, në rest është, i distë. Po më thonë be 500 erë, po më thonë, se Audi-a është nona e kjerave. Po këshyreve shë i ka mbove, këshyre. Asë trebe me pru këtu, këshyreve shtrafin e zastavës, këshyre atë aparatin aqe. Këshyre aparatin ma dhe inë Ungari. Njëre zgozon be këtu me bleni kjerë dhe me pas, fëmija jo ditë linjën, zgozon me a bleni kjerë këtu, se kejt falc, kejt pjeste, prishta i kanë. Unë ju më konë. Në Gjermani, 3 mujë këmë punu, kur e këmë vizës atër. Ata biletojshin Kosovë, s'ka me pru Audi, BMW dhe Mercedes, si s'ka me pru, hiq, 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 hiq. Në pre shevë, lëve jemë, qëtër mua betë është. Pre shevë, Merakli, të kjerave jemi deri qëtu. Si do mos Audis edhe Mercedes. S'kam që harë pa hi vend. Drejë shkush këtu. Ves pak. Shënëll. Ama një drit? Qore. Ama një drit, shënëll. Një drit. Të këshyri një e që ka pohet. A, së është që ty për fundër, jo? A ta unë drejë që zemën të utë në ambje mësysh. Më së kështë. Lejtë në telefonë. Ama, shëkallë. Lejtë, hiqo. Hiqo se e prejkë. Ama një qëllës. Qëllës të tjohë, ma? Me kështë në rishë që zemë një hongë. Ama që të hongë? Nështë të dëshës. Që po hikë a dora? Henë shëkallë kërë? Ama dorën? Që, pika dora pe i knej, mërë. Që, a o koma jo të që kjo? Që, dhe më thoni aprej ku komen, pe i knej, aprej ku në kërë me në komen. Sko, dhe më thoni, kërë është, shama tash dore, shama. Pas, më mësë e kopë.